Me Valmirën me posëpse kemi qenë një klasë për 12 vite. Valmira në ndajnë me te vetëm një vit të 2 muaj. Dhe në pëminin tonë nuk ka arrit askush me në dalu që nuk kemi binake. Munduam të gjej vetit punë, kur kam kohë, kam dëshirë me këshyrë një film me fëmijët, kam dëshirë me shku ndo njëherë kinema, kam dëshirë ndo njëherë me pas një drejk me një miktimin, me bashkëdhetarë cilët vinë e me zispresi të akoj si njerës që frymëzohem çdo ditë prej rrëfimeve, tregimeve që ata i kanë, dhe kështu ta merr kohën. Tot plus asaj që ne mendoj që jam me fat se jemi familje madhe, jemi 4 motra, janë 2 në Kosovë, unë edhe Valmira, 2 të tjera, njëra në Kanada, tjetra në SHV. Kohën më të madhe të lirë mundohem ta shfrytëzoj edhe në telefon, të jem pak të ndëgjohemi. Vlla është këto, pastaj me ndoa kohën grisa është bërë. Ke një lidhje speciale me njërën nga motrat me që e përmende? Me Valmirën, po, sepse kemi qenë një klasë për 12 vite. Valmira në ndajnë me te vetëm një vit të 2 muaj. Dhe në pëminin tonë nuk ka arrit askush me në dalu që nuk kemi binake, sepse kemi shku në prej klasës parë, dhe risaj kemi përfundu shkollën e mesme. Universiteti ka qenaj që në ka ndoa në drejtimet tërshme, po ende atë e kam kështu një pjesë të zemrës time. Valmira është një ani prej njerëzve ma të afërt mi edhe gjykuesja ma e madhe imja, kritikuesja ma e madhe imja, edhe ka njëherë kur së më pëlqenë kritikat e di që nuk duhna me e thirë në telefon, se që me përgatitur mu balafaqume, me po ashtu është edhe shumë e mirë. Edhe më pëlqenë që është nuk ka ndru asë njëherë, të kur nuk kam pritë prej saj që ka me pasë ka me provu me mblej ka tu. Jo, më thotë, së më ka përqy dhe heqë. Ka qenë Valmira për krasja jote e parë nësë cilin hapë që e këndër marë, përfshirë dhe përfshirë në tëndën e politikë? Po, unë, ajo, po e them, jemi rritë bashkë edhe ka qenë bështetë që shumë e madhe dhe për kujdesin dhe jonit e tane, sa ta kanë qenë të vegjel. Unë kam pas fatë që janë fëmija i parë në familje, pasaj, kur je pak e para, pak edhe lazdrosh në kuptimin që janë edhe 3 motra më rapa edhe për prindrit fëmijët e parë, kur të bëhash gjysh për herë të parë, është një farë emocioni. E sot me motrat, kur kemi muhabet, ata më thojna, mami e babi janë shpenzu me ty, tash s'po kanë ku për një patë dhe mbesa tjera, jo se preokupimet janë ndryshme, po kam pas mbështetje shumë. E kënë dje vetën lider të shpisë në të njëherë? Me qënë se jef një ajë parë? Shumë herë. Jo e letë, sepse ka një herë kër e shohë vajzën tane, në më duke të gjeni pjesë të copëzave të blirë të së vogël, shumë ambicioze, shumë kureshtare. Ndo një herë e pa përcaktune në gjanat cilat i donë, sepse sot kër e shohë tane dhe shohë fokusin e saj një kohë me volejbol, një kohë tjetër ka qenë balet, pasaj disa orë të muzikës, pasaj një kohë tjetër ka qenë disa orë të pikturës, i ka majtë, të grafikës, mu më pëlqenë sepse unë e shohë që është në përpjekje për me gjithë vetën e vetë, po e gjithë edhe një blirtë e cila është një që të bëhatë mjekë për shkak të mami, të ka përfundu shkollën e mesme të mjekësisë, po diko në rrugë e si për gresë ka mendu që nuk duhet gjithë familja me qenë të orientu në mjekësi, edhe pse për mu është njani prej profesioneve më të shenjta, edhe sot kur flasë me zanën e cila studion në SHBA për në fakultetin e mjekësis, edhe kur e shoh pasionin e saj, unë mendoj që pa një pasion të madhë, është e vështirë që të profilizohesh, e veç andrish në universitetet cilat janë prestigjose të arish pastaj të sigurosh që në të ardhme të jesh një mjeke e dal nga një universitetim i prestigjës, si që janë universitetet në SHBA, po pasioni për kushtimin dhe i pacientve janë ato cilet këtë profesion e bajnë të shenjë.